Krahasuitës natyrore private Eden me pemë lulet e koborri i kryeministrisë në vlerën 4 milion euro, Edi Rama më njëherë pas zgjedhjeve lokale të 14 majit ka finalizuar edhe tenderin për rikonstruksionin e vilës numër 31 të ish-diktatorit Enver Hoxha për të kryer punimet në vilën e komandantit të Dajo Spiro Kolekës. Nipçia, kryeministër e trashëgimtar i partisë MM të diktaturës, ka zgjedhur firmën Valona Konstruksion me pronar Besnik Lulaj nga Vlora, mik Besniki Edi Ramës dhe Dorian Duçkës të grupit dhe skandalit me Konigall. Por pronari i firmës që do rikonstruktoj vilën e Enver Hoxhës është edhe ortak në tre kompani shqiptare dhe në kazino Marina Bay Vlorë me vëllezrit luftar e Fatos Hysa, të përfolur si eksponent të njohur të kartelit meksikan Sinaloa. Për këto punime, Drejtoria e Shërbimit Qeveritar në Kryeministri i ka dhënë tenderin 1.1 milion euro, ndërsa punime do kryen brenda një viti, kur do hidhen miliona të tjera për rinovimin e pajisjeve, orendive e dekoreve të brendshme. Ky shpenzim nuk është halli i shqiptarëve, por shije personale e kryeministrit Edi Rama, i cili prej 10 vitesh po i përdor si të doj taksat e popullit, konkretisht edhe 1.1 milion euro për të rinovuar vilën e ish bablokut të diktaturës, ku babloku i rilindjes bën takime arktime konfidenciale me të preferuarit dhe të preferuarat e tij, brenda dhe jashtë qeverisë, e të ftuar të huaj. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.